Ndër aksidentet nga më të rëndët që kam parë me sy, polici kroat zbardh aksidentin rëndë të autobusit me pasagjerë shqiptar. Ishin rreth 60 persona. Mëngjesin e sotëm në orën 6:20 ndodhi një aksident tragjik në Kosovë ku raportohet se kanë humbur jetën 10 shqiptar. Autobusi I linjës Frankfurt-Prishtinë me targa shqiptare kishte rreth 60 pasagjerë. Shifrat e para flasin për 10 të vdekur dhe shumë të tjerë të plagosur. Sipas medias kroate, një polic kroat në vendin e ngjarjes tha se në autobus ishin rreth 60 vetë. Ishte plot, ka thënë ai. Polici zbuloi se rreth 45 persona janë dërguar me urgjencë drejt spitalit. Ai thotë se mosha e të vdekurve dhe të plagosurve ende nuk dihet, teksa nuk dëshironte të spekulonte për këtë gjë. Ky është një aksident I rëndë automobilistik. Unë mendoj se është një nga më të vështirët që kam parë, ka thënë ai. Ndërkohë ministri I shëndetësisë së Kroacisë raportohet se ka shkuar në vendin e ngjarjes. Shkaqet e aksidentit mund të merren me mend tani për tani, por asgjë definitive nuk mund të thuhet, thonë autoritetet kroate.